إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله Falenderojmë shumë nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit Zotin tonë dashur. Vëllezër motra nderuara, e lavdrojmë, e madhërojmë dhe e lartësojmë shumë fuqiplotin, të madhërishmin, Allahun Xhellashanu ve Xhellaxhelal. E lavdrojmë dhe e falenderojmë atë shumë për çdo të mirë që na dha, që na bëri neve prej njerëzve, që na bëri neve prej muslimanëve dhe muslimaneve, prej besimtarëve dhe besimtare. Dëshmojmë sot me i kënaqësi të madhe në këtë xhumë që sundusi i madh i gjithësisë është një dhe një i vetëm. Dhe Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte njëri vëllezër nderuar dhe motra si gjithë ne, i veçuar me Islam, i veçuar me shpallë hyjnore. Siç është bërë traditë në këto ditët e nxehta, neve shkëpusim apo rikujtojmë transmetimet profet alayhis salam shkurtra për t'ju përshtat minutazhit dhe për mos i lodh njerëzit të cilat të ditë pra të korikut janë nga më të nxehtat edhe nga më temperaturat më të larta. Profeti alayhis salam thot, siç dindet thoshte ai, për një transmetim shumë shpresëzënës që mbas kësaj kushdo me shku me këmbët e veta në xhenë më shkon. Kur çdo të më shkon në xhenet mbas kësaj me mend të veta shkon. Se me mend në xhenem, pse thash me këmbë të veta, me logjik në xhenem nuk shkohet. Me mençuri në xhenet vetëm me mençuri shkohet. Duke vazhdu besimin Islam. Pra, pse me mençuri kupton tekstet, zbaton ato që të mësoi urtësitë e mëdha hyjnore shkon në xhenet. I vend ka pak mendjes dhe logjikës, çojin këmbët e tuaja në xhenem. Thot, inna Allahe, profeti a.s. Inna Allahe, ketëb el hasenati was sejiat. Thum me bejën e dhalik. Tha i madhi, zot fuqiplot, kështu tha profeti a.s. I shkrujt i të mirën dhe të keshën dhe pasaj asjaroj atë njëriut. Që të ngrejët argumentin daj ati dhe kur të bojt gjykimi suprem ditë në gjykimit, mos thot njëriut s'kam ditë. E sjaroj atë thot me holsi dhe qartë. Dhe kuptohet nga konteksti këti adithi të bugur, që brënda të mirës dhe të keqës pra, halalit dhe haramit, ta saj që është e bukur dhe shëmtuar, vendosi i madhi Zot Rahmet dhe mshirë të paku fishme. Se ka thënë, të filimi thot, femen hemme bi hasenetin, tha kush ka prokupim për të bojt mirë. Pra kuptimi është i hadithit që muslimani dhe muslimani janë ndershme nuk jeton kotë, qëfar ka i sinin madhë, skalisin shpirt edhe në zemër dhe në mendje mirësin. Nuk do bëhet engjëll, nuk ka për të kthyn engjëll, por mundohet me gjitha forcat me skalit në shpirtin e ti që me i të regu Zotit që është njëri u mirë. Dhe profeti a.s. thot, femen hemme bil hasene, tha kush ka i prokupim për të boj punë mirë. Po se bëndot, i deli penges, duke arrit dot, ka shumë dëshirë të boj, i dalin 100 gjëra për para dhe nuk e bënd, për i madhi Zot e ka dit. Thot profeti a.s. e ka vendosa i dhe ka sjaru që kush don me boj pun të mirë dhe pa e bo atë i shkruat e mirë e plot ke Zot i gjithësis. Shqa feje madhështore kemi, shqfar rahmeti dhe mshire madhe, se ke bo, si e lodhë fare, vetëm e ke pas në shpirë dhe në zemë. Pra ndaj shumë e rëndësishme muslimanit skalisi ke vetja mjërsin. Se mbas saj dhe duke ndenjur, tu të bëj këtë të mirë, po s'po kam mundësi, ta shkru një madhi Zot ty vepër të mirë. Përpi që është i me e bërë, nuk e bënë, më së mërzit. I madhi Zot s'ta humë ty atë. Dhe ajo të shkru e ty një vepër totalisht e mirë. Pastaj i thot, është grupi dytë, kjo ishte grupi parë, që vetëm me njetin e mirë dhe përpi që nuk e arindot, nuk e aron i madhi Zot do t'a gjenë ditë gjykimit dhe begatin këtë botë. Thot, por, grupi dytë niset me bojt mirë dhe ti e një sot për gjuma. Mosë si shkojmë larkë shumë këtu. Unë kam bojt njetë mirë me voli diçka të mirë për shëndusin e gjithësis. Ti bëjmë konkrete. Bas kësa i doni madhi Zot kemi skalit në shpirt me falë në mas gjumaj. Mosë shkojmë larkë ma. Dhe ne na e mundësoni madhi Zot jemi këtu. Satani, e subhanallah al-adhim, për nga rahmeti, thash vetëm
kom të tuja që në gjenet, mendja që në gjenet. Kom të tuja që në shtatë pashën dhe nga të botë në të keqe, mendja tuja duke unë bështet ke Zotit që në vetëm lartë. Se është e qartë. Tha nisët me e bojtë mirë dhe ti e nisë sot për gjuma. Për të falë, për të gjuhë ligjeratën, për të qenë prezent, për të arën kohë, e me radhë, i madhi Zotë thotë sa, ja shkruën 10 mira deri 700, u adhafin këthirë. Ska maru. Shua është transmitimi, ja transmiton Bukhari dhe Muslimi. Ashtë ati thi, pa diskutushëm kontestimin e vetë. Autentika, originali, pa diskutushëm, tha, 10, një vepër të mirë që e bonë, 10 deri 700, u adhafin këthirë, tha sa donë moja shtoni madhi Zotë i qofshin falë. Sa më njetë ti të pasë që do mu bë njëri u mirë, a që më shumë të ashtone. Dëshirën ti të mirë për të bëjt diçka të mirë, e shtonë i madhi Zotë vetëm kur të shikosh, insha Allah, gradaqela, malje dhe kodra se vapesh që si kemë ndu se ti një të mirë, ke bëjt i madhi Zotë e ka shtu shumë. Si shëndodhi me vlajnë tonë, se kure skalit mirën, dhe mundohesh për të bëjt të mirë, i madhi Zotë sta umë. Lajon që unë të fakt se kam ditë. Kështarë për pushime, ato të shpisë më të regun që e kështë me merak me bo pushime të veçume. Sa më të qeta, ashtu kështë dash, lajon nga detova Benjamini. A ty Allahu më dhënushëm e kështë vonë mi isprovë të madhe. Se njeriu, kër i thua që po mytën dy vajza apo dy kryesat Zotit, njerës Zotit, ka i 100 alternativa në mëndje, një thotë zdi në të mirë, më leni rati e se ka marrë më ushplodhë, a e se ka tjerë që din në të më mirë, ka i 100 arsye ti, bile s'to vinë të parat. Ja, pse unë do bojmë shpëtimtari botës. Lajoni ndërum, shala rahmet pas shpirtin Xhennet e pas, është ngret në qast, e ka shku. Se i madhi Zotë do të mjaqu veprën të plotë, e ne gjithë për dek kemi. A, jam i pasur unë du me vdekit qikë më vonë, a, su ndru botës se jetove ti 10 vjetë më shumë. Jo, pa jam me pushtetë unë ka i e jetë, a ja, dhe po t'japim i zetë ty. Jusufi a.s. kështë gjithë botën dorë. Tha i madhi Zotë që më dhe sundim të madhë mësove komentimin e andrave. Se kështë më rakun ma ty se e pa që e kalon. Tha te uafë një musliman al hikni bes salihin. Tha më bond vdes musliman Zotë se këto tjera t'ikan. Ajo më bes ka e përjeshtë. Më bond vdes si musliman i mirë tha. Dhe më bashko me shpirtat e mirë atje. Dhe o futë vlajon me i shpëtu. Dy, e, po s'ka pyti gjotë madhe vlajon. Shala rahmet i pas shpirtin Xhennet e pas. Tha, kuptohet nga ajo që s'ka thonë priti jërë se këto janë femrët Shqipëris, unë jam të tovë. Ne sëndajmë Shqiptarin, mas i vend ku do qoftë. S'ka piti jërë nga janë nga Shqipëria, nga Kosova, se unë jam Shqiptari Maqedonisë. A s'ka piti me qenë Shqiptarë Presheve, apo Malizi. Jërë thonë që dy motra aty po mbytën është ngrejt dhe ka shku, është ka bërë gjitha forcat, nuk i ka shpëtu do të dhe bashkë ato ka ndru jetë. Aty e ka përshaktu i madhi Zotë, po është nisë me e bojt mirë, edhe i madhi Zotë me në mirë, ja ka mjë ljetën. El amalu, bihevatimi ha, ka thonë profeti a.s. Tha veprat, arin për sësë mërin ku mbyllen dhe vullosen mirë. Unë se kam njoft, në bas kësaj, ato të shpisë më kanë kontaktu dhe e ka pas njetë, në bas tisa ditë pushim me armen ata kuktu në gjemi. Allahu ka dash me e thirë ke madhështia vetë, në sëndurim ke kjo. Po i kështë thonë atyre të shpisë, se po më thotë e vlaj vetë që çdo nati të gjonë dhe ligjerata që i mbanë. E kështë thonë, do bojtë sa ditë pushim qëtësohem, do shkojtë atakoj hoxën në gjemi. Allahu e ka thirë ke madhështia vetë, hoxë aska si gjonë dorë vetë, se me thonë, Allahu e më shirovë në gjenet e qoftë. Amin, ja rabel alemin. I madhënushmi Zotë, Allahu fushiplot, ja ka dhonë i mysh dhe familjes e im. Tani, çdo babë që është këtu, çdo prindë që është këtu, çdo nën që është këtu, çdo babë që na dëgjon, çdo nën që na dëgjon e din ç'është me të marr djalin, me tik djalin nga kjo botë. I madhi Zot për t'i shqetësuar ja ka dhënë i ëndër dhe vllai vetëm shkronte dhe ishin lecu, ishin gëzu. Edhe i kishte ikë dhimbja e madhe. E ka parë dikush nga familjarët e afërt mbas dy ditësh, afërsisht ndet atje ku e dha shpirtin, sipër tashmë jo poshtë. Jo më i mbyt po lart. I vesh totalisht me të bardha dhe qeshte dhe gëzonte me të madhe. Thojnë ato të familjes, kur e ka tregu ai që e ka parë prej tyre, ishte e qartë dhe i ka lehtësuar dhe ishte i mysh dhe prej madhi Zoti për gëzim që me vërtet iku nga kjo botë, po inshallah Allah e ka prit me mirësitë e vet atje.
Komenti duket është i qartë që insha Allah i det gëzon si për saj me veshje të bardhë, bekume të paqja, sepse i madhi Zot nga aty ku e dha shpirtin që ne kushtoj se po mendojmë këtu, atë ja boni sebeb me fut në rahmetin e vet dhe i qeshte dhe gëzonte dhe familja ka gëzuar dhe u lehtësuar më saj dhe ne themi inshallah i madhi Zot shpirtin xhenet ja ka çu. Amin ya rabbal alamin. Por gjithë u tharë jemi inshallah Zoti na bashkon gjithë dhe bashkë ato që na dëgjojnë gjithë muslimanët e bozës në xhenet dhe firdevsit. Amin ya rabbal alamin. Pra kush e boni të mirë dhe e ka njët, i madhi Zot nuk ja humb atij. Dhe a jip të 10-700 u adafin këthirë dhe mirësi pa fund. 700, 7000, 7 milion, 7 miliard, 7 triliard i jep i madhi Zot dhe se ka për problem. Mirë këte e kemi pas ditë që më unisë për i të mirë, se bon ke i të mirë, nisësh për i të mirë e bon ke shumë fish. Por nisësh thot për i të keqe dhe se bon, thuj i madhi Zot se bo, i të keqe ishe nisë me e bo. Thot për vejtë ali i zëram, prandaj thash tu është mëshirë e madhe, nisë thot dikush me e bo i të keqe. Hem me besë bise jetin, nisë thot me e boj të keqe, pas ta i thot i madhi Zot, qëfar më bërë nuk e keqe, vetë se më shkatroj, nuk e boj, për madhështin tënde, për respektin tënde, për knajsin tënde, për izat tënde, për hirë tënde, nuk e boj, nuk e bon, i shkruet e mirë e plot. Kalon të keqen, i madhi më mëshirus i mëshirusve, ja shkru në ti një vej për të mirë. Në të njëjtën kohë thot, nisët me boj të keqe, s'ka kush që e ndalon më. E në nëzë gjithve, da e boj. Dvjeja jetë Kurani, jarë qa jetë, do e bëjë se zbonë. Do e bëjë këtë gjinaf, s'ka malë me të ndalu. S'ka jetë me ndalu, s'ka hoqë që me ligjeru me të kuptu. E do e bosh, në ndozë gjithë. Edhe njësë është të përvejti a.s. për të bëjë të keqë edhe e bonë, i madhi Zotë s'ta shkru as 10, as 700, as 7 milion, as 7 miliard, thot e shkru në atë vetëm një të keqë, që edhe po kërkove falje, ta falë dhe atë. E kush koj pra më gjenet nga kjo? Më gjenet shkoja i që ka mënd dhe praktikon këto, më gjenet shkoja i që s'ka mënd edhe që në kom të vetë në zjarë. Burg, e shkatru. Pra ndaj, subhanallah al-adhim, i lartësum qofta i që në kryoj. A i besim që e ke. E këto janë ato vizionet e mëdhaja të besimit patundshëm që a i është një dhe një vetëm. Ka thonë, edhe a i, se tani ndanë, edhe muslimanët kanë që bëjnë shumë gjinave, por a i besim që e ke në zemër, a i besim që e ke në shvirë që ofë dhe i vogël, ajo është dhurata më e madhe kësaj bote, tjerat janë gjithat shumë zuara me zero. Ka thonë profeti alejhi selam, dhe a i që ka pas i gripë zë besim, mos haro kurt, begatofti madhi i Zot, mos e ma o kurt, së ndjusin dhe kryusin e madhë tonin. Tha dhe a i që ka pas i gripë zë besim, do vi i kohë, do dali nga zjarë i gjenimit. Dy vetë ankohen, dhe me këte e mbyllë, përfundimisht është e shkurtër, dy vetë ankohen dhe thanë, Zot, ke kjo qështje, kemi mendu që si e i drejt. Edhe i thiri i madhi i Zot në audiencën ujnore. Edhe ja shpjegoj. Tha, po tani, ja jo, tha, ashtu si është e vërteta që e ka si drita i djelit, ne ishim zullëm qarë që thamë s'ke vonë drejtësike kjo. Se ja shpjegoj i madhi i Zot nga rahmeti për ropë të vetë, i nëzori nga gjenemi dhe jasë qarë, i kështë qunë gjenem me drejtësine vetë. Zjarë, hasha lila i sekund më se paqim kur, hak zjarë në gjenim, as i sekund më shkëshim gjenim, kur isha Allah i madhi Zot që ofshim falë, kur më se pafshim atë, po këto këshin shku në bas drecis ujnore, në bas gjinafëve të mdhaja që i këshin bo, mirësit vogël këshin pas në dynja, dhe kur anë kun, i gjykoj i madhi Zot, tha po tani, tha drejt pas ke pas Zot në falë, tha këthe unë në zjarë prapë, këshu i tha, ato këshin besu, po gjinafë këshin pas shumë. E këshin kundërshtur shumë madhin Zot në këtë botë lumë si a i që i bindet. Tha, këthe unë im zjarë prapa tërë. Edhe njëri prej tyre, si i bon këmbët, i ma gjërët shkosh në zjarë. U këthi dhe u njësë për zjarë gjenimit. Ky tjetëri së levizi, as i hapë. As i hapë. Së levizte. Dhe i madhin Zot i thot këti që iku. O filan ndalë, a i ndali. U shtangë. Tha si arritë i gjete forcë, kur unë thash këthe unë zjarë në gjenemi dhe ti, i hu dhe hapat për qëku prapë në të vend që dënohen njerëzit e mi shumë. Edhe aji me i menqërit ma dhe i u këthës së ndusit gjithësis dhe i tha, të kam kundërshtu shumë Zot në dynja, zgudzoj me të kundërshtu sot në këtë ditë madhe. Shui tha i me menqërit ma dhe, tha në dynja i madhi Zot që ma bone ak gjenemin të kam kundërshtu shumë, zgudzova sot me gjithë se kam frikë më u këthy zjarë gjenimit, zgudzova sot me të thonë jo më kur. Edhe Allah u ndalim atë dhe ju këthy këti tjetrit. Tha po ti që të ndaloj të bindë është vërdritim kur thash këthe unë i zjarë gjenimit.
Tha i madhi Zot, duke ditë sa shumë i mëshirshëm je, mbeta jesh se ndoshta thash dhe mu mund të vi dita të më shofi rahmeti Allahut. Lezër modra nderuara, ju begatoft i madhi Zot, tregojeni njerëzve që Zoti është më i mëshirshëm me njeriu se sa nana me fëmin. Tregoj atyre që ai e shpjegoi në Kur'an që është më mëshirues i mëshiruesve dhe ai është i më i mëshirshëm i mëshirshmeve. Tha lëviz i madhi Zot as i hap, se duke shpresu shumë, duke të njofë që je mëshirues i madh, ndoshta thash do më kaploj dhe mu mëshira jote. Tha jepi dorën vllajt tën, të dy shkonin në xhennet se ju kam mëshiru. Kush e ka pas besimin dhe më qovë se në zjarë xhenemit, shkon mos e umë kur dhuratën më të madhe me besu në krijuesin e madhë qejve dhe tokës. Kjo është dhurata më e madhe, i qofshin falë, kush shton këtë, sa do që shtoj, vetëm begatika, kjo është islami. Kjo është e që në mësohet, dhe kjo është e brilantja që në kërkohet, praktikojnë për të mirën tonë, se Zoti s'ka nevoj. Po ju pyeti dikush, si se mpysin mu, përshemull dhe me këte përfundon, tha, si shpjegohet që ajo s'ka ndodh, edhe hoxha po na e tregon që në këtë dynjo, se pyesin përshemull. Ngjarje që do ndodhin, sepse i madhi Zot është i gjithdijshëm dhe e din çdo ndodhi dhe nga ajo që do ndodhi na tregon ne vajsa don. E kulu ma të stemiun, wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Elajna ahsan al kalam yublaghan nizam, kalamullahi al malik al aziz al alam. I madhi Zot të qofshim fal, na i fal gjitha gjinave të jetës tonë. Asnjë i madhi Zot mos dal sot nga xhamia vetë se dalim si të pastër, si janë engjëjt e qiellit. E madhi Zot ne i falë, më shiro dhe begato babalarët dhe nëna tona. Së ndjus i madhi gjithësis, në jarësimon, në i botë moral, që në i falë dhe më shiro të rinjë dhe treja tona. E madhi Zot të qofshim falë, në i bofë mitan, djetarë, shkenstarë, hafiz, kuranit, famlartë. Të qofshim falë, së ndjus i madhi gjithësis, dhe për këtë jemi shumë për ullur nda i teje, na mundësoj që kur të vijë qasti i vdekes, të vdesim si besimtarët mirë me fjallën, la ilaha illallah. I madhi Zot na dhurot xhennetet e përjetshme të Firdevsit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. I madhi Zot nëse na çon në xhenet, na mundson ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukri, më i madhi, më i miri, të qofshim fal. I vllai jon që ka qenë gjithmonë që falet me ne, ka hyrë në operacion, Allahu e shëroft inshallah plotësisht. I vllai tjetër që ka qenë e papritme, ka dalë me smundje të keqe, Allahu ja lehtësoft e shëroft. Allahu e mëshiroft e falt vllain ton Benjaminin që ka ndruar jetë. E inshallah gjithve bashkë kur të vi çasti që të vdesim t'japim shpirt si musliman mirë dhe Allahu të jetë i kënaqur me ne. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah in Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimi salah.